Policia Lezhës ka arrestuar dy autorët e dyshuar të plagosjes me armë zjarri të 34-vjeçarit Martin Doda, ngjarje ndodhur 2 ditë më parë në vendin e quajtur Ura e Prekanit në zonën e Shënkollit. Sipas policisë, në pranga u vënë Petrit Leshi, 33 vjeç banues në Tale, dhe Dritan Alias Zef Boci, 39 vjeç banues në Ishull Shëngjin. Policia bëri të ditur se ndalimi i tyre u bë fal një pune të mirë organizuar operacionale në ndjekje të pandërprer, pasi ata tentuan që të arratisen pas ngjarjes. Sipas policisë, 33-vjeçari Leshi ishte arrestuar dhe me datë 18 shkur të këti viti, pasi gjatë kontrolit të ushtruar ju gjetin bim të dyshuar narkotike cannabis sativa dhe me datë 22 gusht 2018, gjykata shkallës së parë Lezhë liroi atë duke i caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohen si autor të vrasjes së mbetur në tentativë ndaj shtetasit Martin Doda, 33 vjeç banues në Tale. Materialet procedurale në ngarkim të arrestuarve i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë, ndërsa avion puna për zbardhjen e motiveve të ngjarjes.